Teuta Durrësit rikthehet të marrë pikë në kampionat pas 6 humbjeve radhazi. Ishte një pikë shpresë e marrë ndaj Tiranës pas atij barazimi pa gola në Nikodovana, duke shkuar në plus 4 pikë ndaj Apollonis, ndjekësit më të afërt. Me këtë barazim Teuta i rëmben pikën e parë Tiranës në këtë kampionat. Tirana kishte fituar 2 përballjet e para me Teutën, 1-0 në Nikodovana fazën e parë dhe 4-2 në Qemal Stafa fazën e dytë. Ndryshe nga paraqitjet e fundit, shoqëruar me rezultate zgjënjyse, përballë Bardhe Bluve, dursakët kanë zhvilluar një ndeshje përgjithsisht të mirë, ku me rastet që krijuan edhe mund të merrin më shumë nga kjo ndeshje. Tirana nga ana e saj me këtë rezultat në Nikodovana ka lëshuar jo pak terren në pretendimet e saj për titullin kampion. Javën e ardhshme Teuta do të luajë sërish në shtëpi, ku në fundjavë pret Flamurtarin, një tjetër sfidë kjo tepër delikate për dursakët për t'u larguar sa më shumë zonës së ftohtë të renditjes. Java e ardhshme që përkon edhe me startin e fazës së katërt rezervon këto përballje. Të shtunën luajnë 3 ndeshje: Kuksi Vllaznia, Teuta Flamurtari dhe Apollonia Tirana. Ndërkohë një ditë më pas, të dielën, luajnë sfidat Partizani Laçi dhe Skënderbeu Elbasani.